Ma trekosh, se si keni kalu në aksion atje në Shqipëri, në dorë, ose në shumë, ku keni qenë? Që them të drejtën, dhe më thonë, ne, kur kemi arritë ati dhe pas asaj, 3 ditë me radhë, dhe më thonë, ne nuk kemi pas ndjenjë për kohën, nuk kemi pas ndjenjë për motin, se është, nuk kemi pas ndjenjë për lodhjen tonë. Dhe më thonë, kemi dhonë maksimum Ministre e Mbrojtjes, ku na tha se mundemi të rrihiqemi, dhe më thonë, ne nuk e dishim se sa është ora, apo pastaj kur shkuam të pushojmë, atëherë e pomë se sa jemi të lodhur edhe sa kohë kishte kaluar. Dhe më thonë, kemi qenë të gjithë të koncentruar me ato ekipet e italianëve, të Shqipërisë, të Kosovës, të gjithë të përqendruar në secilin sekond, pritnim një lajm apo se do të tregon diçka kamera apo droni, do të tregon ndonjë shenjë jete. Pasi e thej që keni pajisura me dronë termik dhe kamerë termike, a keni arritur së bashku me forcat e Kosovës, sigurisë Kosovës, me forcat italiane, gjithë së bashku të bashkoni forcët dhe sa trupa keni arritur të nxjerrni së bashku? Po ato kishin ato pajisjet edhe mjetet specifike, pra që janë karakteristike për këto fatkeqësi, po, dhe ne, për shembull, nëse ato arrinin deri në një nivel të hulumtimit, domethënë, ne si forca të Maqedonisë, pra, me anë të dronit dhe kamerës, vinim deri në një, si të them, në afërsi për atë objektit dhe skenonim objektin, mandej ato vazhdonin të gryjnë apo të ulumtojnë, prap vinin në një pozitë ku duheshte edhe një herë kamera, pra ne vazhdimisht shkonim pas tyre, deri sa të mundet të skenon ajo kamera dhe droni. Mirë po, këto mjetet ne që i posedojmë, dhe me thonë, mund të identifikojnë një viktim apo një trup që tregon një deri në temperaturë një të caktuar, dhe më thonë temperaturë trupore të caktuar. Dhe kështu që këtu bëhesht e fjalë vetëm më prafërsisht 12 orë, 13 orë pas tërmetit, kështu që edhe në qofë se eventualisht ato i shifnim ato viktimat, nuk mund të shin të identifikohen mirë, sepse temperatura është vetëm më e ullët se sa duhet. Sa janë përgatitur forcat tona të zjafit se mjekësia ligjore, ushtria e unë, sa janë të përgatitur për një fatë keqësi të tim më se në ndohu, e është të rezikuar vendi nga një tërmet i shkallës të tila? Besoj që i jemi dhe ridiku, tash më varet prej intensitetit të apo prej pjesëve të rënuara, mos dash Zoti thash, por sigurisht se këto ngjarje, pra këto ngjarje duhet të jenë një si të them, një motiv apo një shtyrje që ne të përgatitemi, të jemi të përgatitur për këso raste. Për shembull, në trajnimin e zjarfikësve, e njësive të drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim, të qendrës për menaxhim me kriza për këso ngjarje, me blerjen apo me furnizimin me ato pajisjet specifike që janë për këso raste. Pra, ndoshta jemi deri diku të përgatitur, mirë po sigurisht se duhet edhe më tepër, sepse teknologjia shkon përpara dhe ka mjete shumë e shumë më të sofistikuara që janë, do me thonë, gjinden dhe duhet të kemi ne si shtetë.